Përderisa në Kosovë vaksinat vinë në formë ndihme, në Luginë të Preshevës është një situatë tjetër. Atje përveç që janë 5 lloje të vaksinave, qytetarët të cilët vaksinohen shpërbleken me nga 25 euro. Imunizimi i popullatës nga virusi COVID-19 përmes vaksinimit në Preshevë ka arrit gati 50% e numrit të popullatës rezidente. Mundësia për zgjedhje të vaksinës dhe vetëdijësimi i qytetarëve kanë ndikuar që vullnetarisht të paraqiten për imunizim. Ju sa pa e morët vaksinën, a patë ndonjë problem? Jo, do s'ka tonë. Edhe ishë ma tretë, po t'i marë me masë, mirë, për me edhe të rrë. Mu më mërë me një që ma mirë që edhe imunitet edhe për poplin, a ma mirë me morë këtë vaksinë, që tash, ku të shtonë me ndimin e kam. Dhe krejtë do në me morë. Morë pa të mirë, me morë vaksinën Pfizer, sa pa e morë atash. Ilver Veliu në qendrën për vaksinim thot se shumica qytetarëve tashmë po vinë në këtë qendër edhe pa termin të paraqitur, me që mundësi tashmë ekzistojnë për të u imunizuar. Aktualisht numri të vaksinuarve deri tani është duke u bazuar se disa një numër ka marrë 2 doza dhe numër vetëm një dozë e kalon mbi 8500, kurse doza përgjithësisht më vonë mbi 13 doza. Numri më i madh i qytetarëve janë të interesuar që të vaksinohen me Pfizer vaksinën, dhe ne deri tani kemi arritur qëllimin që një numër më të madh të personave të imunizuar i kemi dhënë pikërisht këtë vaksinë, mbi 6500. Dhe vazhdojmë tutje edhe me termin edhe pa termin të i për kjo vaksinë. Qeveria e Serbisë së fundi ka nisë aplikimin e stimulimit të qytetarëve duke i dhuruar të gjithë atyre që deri më 31 maj do të vaksionohen nga 3000 dinar apo mbi 25 euro.